Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin informativ të orës një mbëdhjet. Lisa Sërbe kaftuar të gjithë qytetarët e këti komuniteti që sot në mesdit të protestojnë në Mitrovic të Veriut. Kjo organizimi tyre kundështon vendimin e bankës qëndrore të Kosovës për ndalimin e përdorimit të dinarit si mjetë pagese. Në njoftimin e listës të sërbe, thuhet se mbështetet protesta e paralajmruar nga shoqata e pensionizve dhe fton të gjithë qytetarët nga Kosova që të hanë nga ora 12 të marin pjesë në këtë protest demokratike kundër vendimit të regjimit në Prishtin për të ndaluar dinarin dhe pagesat. Kriministri Albin Kurti ka njësur fushatën informuese për dinarin për Serbet e Kosovës, ashtu si shë thase do të bëje dhe kur folit të shtunën në këshillin e sigurimit. Kurti thase të gjithë janë të vedishëm për fushatën e ngritur në bëj bazat të rejshme kunder institucioneve të pavarurat të themeluara me kushtetut, si që është Banka Qëndrore e Kosovës, për hirtë të ruajtjes e mënyrave tashmë të konsoliduar atë pastrimit të parave dhe financimit të terorizmit, duke dërguar parat të gatshme në thasë për mes kufive të Sërbis dhe Kosovës. Tutje kurti shtoj se i vetëmi ndryshim është se nga një shkurti. Parat nuk mund të kalojnë kufirin me thas, si që nuk mund të bët në asë një shtetë demokratik, por mund të vinë për mes logarive, logarive bankare të tërhequra në euro. Deri më tani, mënyra e futjes dhe transportit të parave për të kufive u mundëson të grupeve kriminale të merin parat të importuara ilegalisht duke forcuar kështu, ndikimin e tyre mbi popullin duke friksuar masat dhe duke inkurajuar kriminellet nga kreu i shtetit sërb, ka thënë Kryeministri Albin Kurti. Kriministri Kurti ka uthuar për në mbretrin e bashkuar në njoftimin e qeveris, thuët se gjatë qëndrimit një ditoratje e kras takimeve me zyrtartë të institucioneve, Kurti do të marë pjesë në panelin e diskutimit në bisfidat e siguris me të cilët balafacohet Balkani përëndimor të organizuar nga Instituti Politikave Chatham House. Sot në mbledhja e kryesisë kuvendit, ku në rendite janë djetë pika që kanë betur nga seancat e kaluara, por edhe përgatitja për seancën e re. Pikat e pa përfunduara nga seansa plenare e mbajtur më të të shkurt 2024 janë votimi për emrimin e tre antarve vendor të këshillit shtetror të cilsis të Agencisë Kosovës për akreditim. Propozimi për, për zgjedhjen e një kandidati për gjyqtar në gjykatën kushtetuese, zgjedhja e komisionarit parlamentar për forcën e sigurisë e Kosovës, zgjedhja e një antarit të këshillit prokurorial të Kosovës nga radhat e fakulteteve juridike të Kosovës, si dhe shumë pikat të tjera. Gjithashtu njëra nga pikat e mbledhjes sot me të kuvendit është edhe propozimi rendit të ditës për seancën e radhës, Miratimi i proces verbalit nga seanca e më pashme, deklarimet i ashtë rendit të ditës, pyetjet parlamentare e të tjera. E sot prej orës një mbëdhjet, pritë të mblidhet Komisioni për qështje të siguris dhe mbrojtjes. Në këtë mbledhje, raporton Ministri i Mbrojtjes e Jupë Macedonë si lidhur me raportin vjetor të punës për vitin 2023. E cim tutje, këshili kombëtar shqiptar në luginën e presheves, pavarësisht bugjetit të vogël që ju nda, ka shpres për një ndim tjetër që ju premtua nga Kosova. Kretari Nevzat Lutfiu tha se kanë marë premtime nga kurti që du të kenë bështetje për këtë qështje. A i theksoj se i kanë shkruar edhe Ministrës të Sërbis për qasjen diskriminuese, ndërka që kanë kërkuar që ta shikoj sa më shpet këtë vendim, duke shtuar se i kanë njoftuar edhe zyrtaret në lidhur me këtë. Lutfiu për front online, shtoj se kanë kërkuar në bështetje edhe pre Kosovës që të mbulohet pjesa e këti dëmi që ju ka bërë institucionit të vetëm të shqiptarve në Sërbi, ndërsa shpeson se shumë shpejt do të kenë bështetje nga qeveria e Kosovës. Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur fjalla përfundimtare ndaj të akuzuarit Arsim Limani i dyshuar për vrasje në tentativ nda i gazetarit të rëtëkës Alban Selimi. Prokuroria tha se tashmë është vërtetuar se i akuzuari ka kryer këtë vepër penale, ndërka që prokuroria Javorka Perlinqeviqë, I ka propozuar gjykatës që të akuzuarin ta shpallin fajtor dhe ta dënojnë si pas ligjit, duke ja shqiptuar dënimin adekuat. Në anën tjetër, avokatin mbrojtës i Selimit, Kujtim Kërveshi, tha se vënja e zjarit kishte për qëllim pengimin e kryrjes së punës gazetarit, ndërsa i dëmtuari Alban Selimi tha se i akuzuari është një recidivist me të kaluar kriminale dhe se gjykata nuk duhet ta pranoj pëndesën e tië e mbrojtës i të akuzuarit Fanol Krasniqi, tha se rasti është indikuar krye këput nga medjet. Ndërka që kryetarja trupit gjykues, me dje bityqi, tha se shpallja e vendimit do të mbat më 15 shkurt në orën 11.30 minuta, duke shtuar se prezenca nuk është e obliguar. E cimtutje, djetra persona janë trajtuar në emergjensën e Ferizajt si pasoje asfiksimit nga ty mish kaktuar nga një zjarë që ka prej katin për dhes të një ndërtese atje, ndërka që pes prej tyre janë dërguar për trajtim në QKK. Gjarë janë do, ka ndodhur rreth orës 22.20 minuta në rrugën dëshmore të kombit në ndërtesën për balë shkollës filore Jeronim de Rada në Ferizaj. Falë intervenimit të shpejt të zjarë fiksve dhe të policisë është arritur që të evakuohen banorët të cilët ishin në ndërtes dhe që të shuhet zjarë. Gjendet e vdekur një grua në drenas, policia ka një surhetimet për vdekjen e një grua e në drenas. Vdekjen e viktime se ka konstatuar mjeku kujdestar në vendin e njarës. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë dërgohet në imë për obduksion thuat në njoftim të policisë. Ndërko një vrasje në tentativ ka ndodhur djenë në deçan njofton policia. Raportohet se në një lokal pas një zënke verbale me zviktimës dhe të dyshuarit, kishtë ardhur dhe të katsa me styre me qërast viktima ka pësuar lëndime nga një mjet impreth. Viktima është dërguar në spitalin e Pejës për trajtim një eksor, ndërsa i dyshuar i ndodhet në kërkim policor. Policia ka njoftuar se rasti është duke u hetuar. Izraeli ka liruar dy pengje Izraelite në Rafa në një operacion të forcave speciale dhe të sulmeve aerore herë të hënën, ndërsa zyrtaret lokal të shëndecis njoftuan se 37 palestinezu vran dhe djetrat të tjeru plagosën në qytetin Njugor të Gazas. Një operacion i përbashkët i forcave të mbrojtjes e Izraelit, shërbimit të sigurisë Shinbet dhe njësi speciale të policisë në Rafa, liruan dy pëngje Izraelite ka njëftuar ushtria dy burrat që ishin rëmbyer nga Hamasi në kibucin Neri Cak janë dërguar në qendrën spitalore Shiba për ekzaminim. Imatem Ishte një operacion shumë kompleks, por ne kemi punuar për një kohë të gjatë në këtë operacion dhe po presnim kushtet e duhura, ka thënë zëvendësi ushtrisë nën koloneli Richard Hecht. Pëngjet pëmbajshin në katin e dytë të një ndërtese që u shpërthyje me një eksploziv gjatë bastisjes, ku pati shkëmbimet të ashpra zjarë ka deklaruar hekt. Por sulmet ajrore shkaktuam panik të gjerë në Rafa pasi shumë njarës ishë në xhum kur filluan sulmet dërsa disa kishin frikë se Izraeli kishte filluar ofensivën toksore në Rafa Aeroplan, tanke dhe anije Izraelite morën pjesë në sulme, kursi pas banorve, dy gjami dhe disa shtëpi angoditur. Në një deklarat, Hamasi ka thënë se sulmi në Rafa ishte një vazhdim i një lufte gjenocidiale dhe përpjekjeve për zhvendosje të detyruar që Izraeli ka bërë kundër popullit palestinezë. Presidenti Amerikan Joe Biden i ka thënë Kryeministrit Benjamin Netanyahu të djelen se Izraeli nuk duhet të njisë një operacion ushtarak në Rafa pa një plan të besueshëm për të garantuar sigurine rrët një milion njerëzve të strehuar atje, njofton shtëpia e bardhë, kurse zyra e Kryeministrit Netanyahu ka thënë se kishtë të ordëruar ushtrind të zhvilloj një plan për të evakua Rafan dhe për të shkatruar 4 batalionet të Hamasit që thonë se janë vendosur atje. Ndo që të lajmet e orës një mbëdhjet, për këto dhe informacionet e tjera të komi pas pak dirjet herë miru pafshë.